Tes tes ya dunia. Realizojmë me kolegun gazetarin Shpat Kërleshi, i cili gjendet në Prizren, dhe i cili ka planifikuar që të bëjë një bisedë me Valon Faikun, që është trajner i fitnesit dhe i nutricionit, ndërsa me to do të bashkëbisedoj rreth fitnesit dhe të ushqyerit në kohë dimri. Dhe nëse kemi Shpatin, i cili është bashkë me Arianin atje, mund ta lidhim me njëherë. Shpat? Atë kemi, asë të kemi. S'pa në dëgjën Shpati. Mirë, ne do të përpiqemi me gjitha të që të realizojmë këtë linë të drejtë për drejtë dhe të shohim pra se cilat janë të mirat apo përfitimet e fitnesit dhe si duhet të ushqemi në kohë dimër që të kemi një shëndet më të mirë, që të marim më tepër vitamina, që të kemi imunitet më të ngritur. Kur kemi imunitet të mirë, edhe shëndeti për gjithë shumë është i mirë. Pra se cila stin kërkon të ushqyrit e posaçëm për nevoja trupore që kemi. Zotë thotë që atë që hamë verës nga bërë mire dhe dimrin. Po pra dhe i dimë se dimrin e kemi me produkte më pak të frestat, pemë dhe perimeve në veçantit të cilat janë sezonës, kështu që duhet kompenzu me burimet të tjera ushqyset nevojshme për organizmin. Mos bëhemi ne tash nutricioniste, po të përpiqemi që të marim rolin e dikujt tjetër. Po, përgjigjet e Valonit, nëse veç tani do ta kemi të mundur edhe njëherë që të realizojmë këtë bisedë. Shpata, po na dëgjon? Shpata, po dëgjon, nuk e di apo më shihni edhe apo më dëgjoni, faktikisht se jemi në një vend që është pak më i mbyllt. Edhe po të shohim. Është pak problem nëse i edhe po të dëgjojmë. Jemi. Okej. Ai darku durt ashtu. Okej, do të thonë është rregull. Me ushqim. Spedicilin me hunger. Nëse, është hamburgeri që cilin e preferoj shumë, për më gëtësoj mi përdorë, më loj, më të plenë dërgjit që mi përdorë hamburgerin që sësi e ha ma vonë, po nëse së më shumë të njërë që të da kemi që tash për momentin. Por, edhe une si djallë i që njihem për disiplinën edhe kohën që kalojnë fitness, sigurisht me shumë tema që kanë të bëjnë edhe me të shkurit në fitness dhe reagimet ose regjimet e që duhet i ndjekim, por sot kemi një bisedë me një trajner fitnessi, me një trajner nutricionist nga Prizreni, me të cilin do të flasim për ushqimin, fitnessin në stinin e dimrit, por edhe gabimet që zakonisht na i bojmë. Gjithsesi do ta kemi Valon Faikun. Përshëndetje Valon. Përshëndetje. Si jeni? Mirë, faleminderit. Si po kaloni këtu në fitness? Mirë shumë, mirë shumë. Jeni trajner, por njëkohësisht jeni edhe një nutricionist. Nutricionist, i certifikuar. Po, për hipertrofi edhe për dopsem. Trajner i licencuar prej Federatës Bodybuilding-ut të Kosovës. Do von jeni edhe licencuar për bodybuilding. Për bodybuilding, trajner fitness. Okej, po e shohim këtu kemi edhe një djalosh që ishte duke ushtruar pak më herët. Po. Edhe cilin e prezanton, nuk e prezanton faktikisht, po do ta prezantojmë sot. Po duket se është. Po, është mirë ky djalë. Po, përshëndetje, Milot Fetahaj, jam prej Prizrenit që prej vitit kaluar ushtroi në Gold Gym me trajner Valon Faikun. Edhe do të thonë çeni vjet ushtroni. Po. Edhe keni pas sukses? Po, suksesi jam është që kam hek 55 kg për 5 muaj. Kështu. Sa edhe një herë falë se... 55 kg për 5 muaj. A e një 55 kg i ka hupë. Kam edhe foto muaj me dëshmë. Mune është me prezentu. Okej, okay, hajta shofim se qka po në ndohë. Një krejton ato kilo zë muaj. Ja, pra, si ka qenë dhe si është. Qërë janë? Që? Rezultati. Po, Merita? Po, për dhe është a me diza, po më dëgjënë. Jemi shumë kurreshtar me ditë çfarë ka bërë sepse nuk është tepër për 5 muaj të hiqen mbi 50 kg. As me operacion, ka shpejt. Po, kështë nga studi, ashtë... Jo, operacion, zbesoj që ka pas, është... Nuk ka pas operacion edhe... Vretë edhe lëkura ati. Pjesa e bërë kërë t'likurës, nuk ka probleme në pjesën e bërë kërë t'likurës. Jo, jo, nuk... Nuk ka probleme në 55 kg edhe mos me pas varet t'likurës, duke me t'i trenirë... Nuk po themi që ka pas operacion, por po themi edhe me operacion është shumë për këtë ko me hub kaq kilogram. Aha. A është e dëmshme dhe si ka heq? Edhe në operacion bëllot që është problem me bokë shto, zisë se Valoni e ka rritë me këtë gjerë. Bashkë me këto, bashkëpunim me këto, me anë
dietës edhe të ushtrimeve, falja dhe për kushtimit ti djaloshe që ka qenë i rregullt me ushtrime edhe me dietë. Dhe më thonë është ky rezultat që u arrit. Jemi faktikisht në sezonën e dimnit, po kalon sezona e dimnit, ashtë të po vjen pranë virë, po du me ditë prej Valonit se si është e mundshme, ose a jenë, a është a fati fundit, ose që thojmë të na treni i fundit me dashme arritë, se une du me shkumë përshemë për shemull në ngusht, ose në korekt. A mund dhe me arritë një trupë të mirë deri në atë mujë? Po, mire ke thonë kjo treni i fundit, do më thonë se kur e dim që vera është afër, edhe 4 mujë, 5 mujë për me u pregadit, për me dalë në plazh, me pas një trupë mirë, me programin tim, ndoshtë edhe me programet e trenerave tjere, s'pe preshtoj atë mundësi që është e mundshme për me arritë një fort mirë, për me dalë verës me një trupë mirë. Pa marë parasysh cilat janë qëllimet e një klienti në humbje peshe, apo kemi rasë edhe në shtim peshe, apo fërnësim të trupit. A dhe cilat janë regullat elementare, si pas teje? Regullat elementare, gjithmonë trenerit duhet të jetë me klientin e ti që nga filimi, dhe më thonë dita parë e regjistrimit, që mos të lejtë të bëjë gabime, të mos përsërit gabime, për shamull mos lejimi me shku me pesha të randa, me bo lendimet të muskujve, hajo mundet mi kushtu edhe me nëndë një lendim serios, e cila mos taj do të ketë probleme shëndetësore në të ardhme. Me folë për fitness është si me folë për kuzhinë. Është në vete edhe është shumë thellë dhe ka shumë ushtrime që mundemi me i provu edhe me nështë edhe me stimulu edhe vetë në një ushtrim që ty edhe të konvenon. Gjithsesi, po menoj që edhe të pjesa e ushqimit, ta shtje edhe me në sezon e dimnit edhe zakonisht na hoj ma shumë, flej ma shumë, terra kena ma gjatë, që po duhet me pasë edhe kujdes në këtë pjesë. Si pas teje, cilat jenë ato regullat të ushqimit në sezonin e dimnit? Po, thash edhe ma herët, më varë prej qëllimit që donë me arrit një klient, për shumë të këfaza e definimit shumë karen si dieta. Në më thonë, dieta koordinohet zbash me ushtrimet, në më thonë, pa diet nuk mund është me arrit me bo një dëpsim si ka arrit këtë djali me he klienti më para që prezentut 55 kg. Edhe ajo mundet me vletë edhe të faza e masët, në më thonë, du të mi rrit kalorit karbohidratat për me arrit një me shtu pesh, me arrit një kilash pak matë madhe që dëshiran me më rrjetë. Oke, klientat ose njerës që vinë me ushtru këtu, a vinë ma shumë për me hu pesh, apo me kryu muskuj? Ka të ndryshëm, dikush vjen me hu pesh, dikush vjen me shtu pesh, dikush vjen me ndërtu trup, bodybuilder, për me dollë, kemi pasë raste edhe që kemi qunë gara. Po, ju e një pikrisht edhe licencum për këtë pjesë, po? Po, jam i licencum për këtë punë, kom pasë edhe klientë mi, që kom pasë kampion Balkanik, kampion Kosovë, që i kam dërgu, edhe dhe më thonë qëlimi i klientit më varët prej ti, qëfar kërkon atër unë që ato jaja, që fëse i përmbohet regullave të mija që tha ma herët 3-4 mu janë perfekt për më arrit një formën që e dëshiran. Do thonë ka pas sukses edhe jashtë Kosovës me medalje, me kupa, me vendin e parë, 2-3? Ka raste që edhe jashtë Kosovës edhe në Kosovë kemi arrit sukseset të mdo. Që apun thumë që kesh dohën kështë atë hamburger? Qush milion? Melon, hamburgerin është mirë melon, kur do me shku në fazë definimit, për mu definu është mirë melon hamburgerin, se dim që ka shumë kalori, dhe ato kalori që i marrish me një hamburger është 700 deri 1000 kalori, që i bjen në pizë vrapimit, në trak, duhet për afërsisht 30 minuta, 40 minuta të mira, vrapim jo e, se me e, se 20 minuta djegën vetëm 200 kalori. Ani, unë e pindaj atë hamburgerin kështë, ndaj mishin veç, salatën veç, bukën për heki, për haveq këto, a bën? Ashtë të bën, mund është veç mishin më omër, edhe salatën. Në koka i keqë? Jënë, veç mishin e salatën. Okej, a mujmë me po disa ushtrime që mujmë me përdor për shamët për pjesën e shpinës, në është pak ma delikate edhe është pak ma mirë. A mujmë me po një ushtrime? Arjan, nëse ki di shka problem nga të regon, njësë si kjo është pjesa. Oke, po amon që të mikrofon, se s'pom duhet njërë. Po, pa tjetër. Pozicioni du tjetë kështu, apo? Tjetë për para, vetëm peshën, kontrolaj. Oke. Shënja, shtë një marrosh, të janë një shumë një. Kjo është ndër ushtrimet ose tonë preferuara të mija për pjesën në shpinë, sepse normal e kap komplet atë pjesë. Bisi si, fa një pak se më duhet se më ronë veglat mu. Po, pa tjetër.
Nuk e dija, po dëgjomi, a imi në regull, nëse është ka probleme me valt këtu, është në regull, apo? Shpati. Okej. Okay. Palan, kjo ishte një shtrim prej pjesës së shpinës. Shpat. Dhe kemi shumë pjesë që trupit që duhet me u shtru, po cila është ma e vështira, që klient edhe thojnë, s'po mundem këta se shumë e vështirë, shumë e ronë, edhe s'po ka rezultat. A është problemi që nuk din më shtru, apo është problemi që nuk i rinë gati? Tashë janë tu dy pyetje të ndryshme. Nuk po mundem, edhe mos me pas rezultat. Nuk po mundem më shumë i pritojnë pjesës këmbëve, do të thonë shumica e klientëve kur ofë fjala për më ushtru këmbë, janë ashkalojnë, nuk kanë, do të thonë pjesën e lartë me më shumë kanë qef, po nuk është e mirë sepse këmbët ndikojnë në zhvillimin e trupit edhe pjesës së lartme. Te kjo puna, pyetja e dytë, tek zhvillimi, nëse i përmbahesh, do të thonë, thash edhe më herët, programit, trajnerit, edhe shkon sipas rregullave fillestare duke bërë nxemje, atëherë nuk kemë pas probleme, kemë arritë edhe suksesin, edhe nuk kemë thonë që nuk po mujmë me bëni ushtrim asë në të shkanë. Në ato e ditë që ku jetojmë edhe çfarë tradita kemi, to e pas parasysh edhe ushqimin, brumrat e këto, edhe kemi marakli të ushqimeve shumë, shumë të mira, po si mundet të menaxhohet kjo pjesë, edhe nëse dojmë me hunger, s'po thomë shëndetshëm, po me të pru ka njerë, po edhe me ushtru të njëtën kohë. Po tash na edhe në fazën e dietës i kemi 2 ditë fri, do më thonë nga hona deri të premten, do më thonë në dietë, shumë në dillën e kemi fri. Do të thonë është pse, pse i kemi bu këto fri, që mi qu trunit sinjal që ti që të 2 ditë ke hongë bumna, ke hongë shëqerna, edhe gjatë javës më koni pregaditën, që mos më talip truni edhe vetë me stimulu vetën tonë që ti i pregaditën me vazhdu me dietë. Do më thonë edhe trupi në të njëherë ka nevoja edhe për brumna, se edhim që edhe brumnat janë forsa shëqeri normal, që janë forsa jonë. Mirë po jo me të pruma ato më varët kërejt për qëllimit që ti kërkon me arritë. A mundet me pas efekte ansore? Ose... Efekte ansore që se trajneri nuk din me pregadit klientin e ti, efektet mund të jenë, mund të ketë efekte negative, por arsye se personi kur është në dietë mund të i hupë edhe vitaminat dhe mineralet e trupit e ti. Por atë arsye gjithmonë, Gjithmonë e preferoj me marr dieta, në dietë me marr vitamina dhe minerale që mos më lën trupin me harxhu krejt ato që i ka ndrejtsinë e tij. Po më intereson si motivohet një klient kur ju vjen për herë të parë po enzojm, edhe si janë ato sugjerimet, edhe të ushqimi, por edhe tek ushtrimet fillestare. Po, motivimi mund e pa edhe më herët atë klientin që e prezentova, ai është një motivim shumë i madh. Kur një njeri, do më thonë, nuk janë të krejt klient njerë se nuk kanë nevoj mi hek 55 kg. Dikush mua me 7 kg, 10 kg, më varët prej qëllimit ti, është i knaqën mi hek që ato 7 kg për një muaj e gjysë, di muaj. Po, sesionimi ti është aq. Atër kërë shojnë këtë klientin që ka arrit mi hek 55 kg, nuk oj vetë, nuk ka dhe shumë tjerë që punaj, do më thonë, dhe ka që shumë prej tyre që kanë hek pesh, ose kanë shtu pesh, atër e merrat motivin, pak motivi vjen edhe prej trajnerit, dhe gjithë mund të me pasat atë ngulitjen mendje që këti kime pas suksesin edhe kime pas me... Edhe interesimi, po besoj që është i madh. Interesimi është i madh dhe ma herët e seke që ta është vera po na vjen, edhe verës na duhet me dalë, duhet mu pregadit verës me dalë mirë. Nuk do më thonë fitnesin vesh mu pregadit dinë për me dalë verë, po fitnesin duhet të logarisim për gjithë jetën. Do më thonë me aktivitetet... Duhet jetë gjithë vitën. Gjë e cila ndikon edhe në përmisimin e shëndetit tonë, edhe në të mirën e trupit tonë, do më thonë, në format tona. Kjo ishte pra Valoni, i cili na spjegoj shumë gjana për këtë pjesën e fitnesit edhe rezultatet e njerëzve që i kanë arrit pikrish në fitnes, në dietat e tyre dhe në ushtrimet. E pa më dhe një shembul që ishte gjaloshi aty që i ka hek 55 kg dhe nuk është aqelet, edhe pse, iso ishte për 5 minutë, së s'ka për e po? Po. Për 5 muaj do më thonë e ka hek 55 kg. Për mua është, aden është e madhe, është shumë e vështirë, besoj edhe për ju. Na, jo, na e kemi logarit periudhën që u ka një rregull fitness. Do më thonë, ky djali i ka një vjet që është i regjistruar në fitness. Do më thonë, pagesa, po ajo, mu shmë regjistru dhe më smarë dhe ajo, ato nuk e logariti, jone. Unë e logariti pjesën që u ka në aktiv në fitness. Do më thonë, 5 muaj i ka të rregull ta. Nuk është edhe e mirë edhe për trupin, do më thonë, shumë shpet me hek peshë. Nuk është mirë për organizmin, për metabolizmin tonë. E llogariti brenda një muaji 7-10 kg maksimumi, domethënë më kon minus. Edhe sugjerimi yt për fund ushtrimet ose për ushqimin. Tash për ushtrime edhe për ushqim gjithmonë thash që duhet më kon strikt në ushqim, më rujt prej brumnave, prej sheqernave, të përdorim më shumë pemë perime, të largohemi prej yndyrnave,
të mirëmi më shumë me aktivitete fizike, sepse do të na bëj mirë për shëndetin tonë. Dhe shumë valon, të apresim nëse kemi ndonjë pytje prej studios, Merita, nëse po na dëgjon. Pata një pytje dhe pse kone kemi... Nëse kemi pytje, ndonjë, në shto dhe sugjerim, unë rime, vish më sëmështinje me ushtru se njerës që mi pregatitë, jo me tjesha shkupës. Jo, jo, kone kemi të limitu me nuk po qëtym për me ushtru, ose po më intereson një qështje, shpat. Ose valon me nga të regusë që nëse s'kan pytje, është fjallë, po mëre, shlirë. Apo një. Heqja e barkut është problem sfid në vete, sidomos meshkujt e kanë këto problem shumë të madhë. Pse ndodhë? Qa duhet me bërë? Unë e sot vishë për njegi Valonis, po mui me bërë kur që tjetër. Spomin. Apo hen e barit, apo i unë? Ja, hen, hen. Ta shojmë se jemi në fund të emisionit. Sigurisht me rritë, trenerët të tonin bërë. Hajta, se edhe është problemi që nuk po i dëgjoj në studio, se është problemi i rjetit këtu. Hajta. Kjo është ushtrimi i karrojnë. Pjesë parë. A e kom treqa të hamburgerën o Alok? Super, jo, jo, Alok, ka si me hamburgerën. Duhet Alok. Edhe një 3-4 minuta të mira. Alon, falinderit shumë. Unë në studio nuk po më imi dëgju ndo një pytin e se kam pas ose diçka, po gjithë se pjesa e poshtë dhe nuk po dëgjohet asgjë, nuk mund e me dëgju asë në studio, kështu që po më vje keq. Dhe mu imi përshëndet, gjithë shikus të radit rinzornit 21, Merita ty, gjithë kolegëve aty që janë, edhe Valoni, po besoj që ka diçka. Falinderit i përshëndet, sa dhonët e gjithë, i uroj punë të mbarë të gjithë. Falinderit shumë, mirë po pafshim.